Ëndër të vesh fustanin e bardhë, Genta Ismaili tregon planet e dasmës, do bëj dy. Këngëtarja shumë e dashur për publikun Genta Ismaili, ka treguar se ka menduar edhe martesën me partnerin e saj turk. Genta ka në plan të bëj dy dasma, teksa shprehet se ka ëndër të vesh fustanin e bardhë. Këngëtarja u shpreh se ka udhëtuar shumë gjatë jetës për shkak të karrierës së saj dhe mendon se ritmi nuk do t'i ndryshoj edhe pas martesës. E ka menduar edhe martesën edhe fëmijët, por ritmi jetës nuk do të më ndryshoj. Do doja të bëja dy dasma, një tradicionale dhe një klasike. Është ëndra e çdo femre të vesh fustanin e bardhë, të ketë një familje të mirë. Është shprehur Genta, dhe si duket ajo tashmë e ka gjetur familjen e saj.